Grabitja e armatosur dhe e përsëritur në Rinas është dëshmia se qeveria jo vetëm ka dështuar për të garantuar siguri, por është e përfshirë këto ditë në mbrojtjen e kompanisë përgjese për sigurinë në Rinas. Me këtë kompani, qeverinë e Edi Ramës e lidhin disa fije, duke nisur me avokatin e tij Eno Bushi, i cili ka zotruar aksione me të njëjtën kompani që paguhet për të garantuar sigurinë në aeroport. Avokati Edi Ramës, Eno Bushi, gënjeu dije kur deklaroi se nuk ka asnjë lidhje me kompaninë ICTS Albania, përgjegjëse për sigurinë brenda aeroportit të Rinasit. Ai tha se kishte pasur aksionet në një kompani me emër të ngjashëm, ICTS Albania Integrated Service, dhe se nga tresa ndaj tij është e qëllimshme e motivuar politikisht. Të gjithë dimë se gjysmë të vërtetat janë gënjeshtra dhe synojnë të mbulojnë të vërtetën. E vërteta numër 1 është se kompania ICTS Albania, përgjegjëse për sigurinë në Rinas, dhe kompania ku avokati Edi Ramës kishte 25% të aksioneve, janë e njëjta kompani me 2 nipte dhe emrat ndryshëm. 1. Të dyja kompanit kanë një pronar, ICTS Europe. 2. Të dyja kompanit, njëra e themeluar në shkurt 2005, tjetra në mars 2009, janë regjistruar nga i njëjti person. Panayotis Kamburoglu. Në 2009, shtetasi grek autorizon si një nga përfaqësuesit ligjor të shoqërisë pikërisht Eno Bushin. 3. Të dyja kompanit kanë të njëjtin person që firmos për pagesa mbi 50.000 apo luan rolin e administratorit të tyre kompanive. Aldi Meloholli. 4. Të dyja kompanit kanë të njëjtin drejtor teknik për sigurinë. 5. Të dyja kompanit kanë ndryshuar adresë në të njëjtën kohë. Në 2011, pra të dyja kompanit kanë ndryshuar adresë në vitin 2011, Bulevardi Gjergj Fishta, Pallati Edil Al, shkalla e parë, apartamenti 9.3. 6. Të dyja kompanit kanë ndryshuar pronar në shkurt 2013, duke kaluar nga holandezët tek francezët. Në këtë kohë, avokati Edi Ramës bëhet pronar me 25% të aksioneve në kompaninë me pronar vendimarrës përgjegjësen për sigurinë në Rinas. Të dyja kompanit në korrik 2014 kanë një adresë të re, të njëjtën adresë, Qendra Alpas, Godina 146, hyrja 2. Të gjitha këto janë fakte që e lidhin avokatin e Edi Ramës me kompaninë që merr rreth 2 milion euro çdo vit për sigurinë e aeroportit të Rinasit. E vërteta numër 2 është se qeveria hesht prej 3 ditësh dhe nuk përmend si bashkëpërgjegjëse për grabitje në Rinas kompaninë që lidhet direkt me avokatin e Edi Ramës. E vërteta numër 3 është se kompania që duhet siguron të Rinasin është në biznes me qeverinë e Edi Ramës dhe ka marrë tenderat e sigurisë në çdo pikë strategjike të vendit. E vërteta numër 4 është se kompania ICTS Albania operon në Shqipëri që prej 2005-s, por siguria kombëtare u cënua 2 herë brenda aeroportit të Rinasit, vetëm gjatë qeverisë së Edi Ramës. Një herë në 2016, kur Sander Leshi drejtonte Bordin e Aviacionit Civil, që duhet të mbikëqyrte për mbushjen e kushteve nga kompania, dhe tani, kur Sander Leshi është ministri i brendshëm. E vërteta numër 5 është se qeveria e Edi Ramës nuk e lufton dot krimin, sepse pushteti i saj buron nga blerja e votave nëpërmjet krimit. Largimi i tij, pra largimi i Edi Ramës,
dhe i qeverisë tij sot është emergjencë kombëtare. Ju falenderoj.